qeveria tha që nga shtatori e tutje, kush konsumon mbi 800 kW energji elektrike do të paguaj më shtreng. Që do thot, e thënë me fjalë të thjeshta që me një llamp, neve do shkojmë në kuzhinë me një llamp edhe do ham një llamp edhe do lajmi, do shkojmë në tualet apo do dalim edhe në balkon. Mirë, po ka një zgjidhje. Zgjidhja është, merr biçikletën, shkon te saati, i merr telat, i lidh me paketën e siguresës atje me dinamon e biçikletës dhe fillon në 90 minuta. Kuptoj, do t'i kesh dhe këmbët e forta. A është zgjidhje kjo? A do t'ja dalin apo jo? Po je me dinamo, po dinamo nuk je bajë fuqi kolosale sa t'bajë shpinda si më se po t'ikot t'i ke putën 25, 60, nuk shkon. Ato far dinamo shpërdojnë 6 volt. 6 volt? I poq 6 volt. Një vërnuj? Ta shi unë besoj për vetës si familjar që jam, se unë nuk jam familje malë, unë nuk i djek 800 kilovat, ata si herë. Nuk i djek? Nuk i djek, unë nuk i kaloj. Që që mu nuk mpreket interesi, folë për vetë, jo për ato që. Se s'kam kushte, o kondicioner s'kam. Kondicioner s'kam. O rrim vap, s'kam kushte prapë tash. Do të them biçikletën tash e ke vetëm për këtë punët që bën në terren, në qytet. Pra ndaj e kam prapë, se du makinë ose gjithë tjerat. Po s'ka. Ka që janë mundësit. Kush konsumon 800 kW energji do paguaj më shtrenjtë. Që do të thotë që me një llamp neve të shkojmë dhe në tualet, dhe në kuzhinë, dhe në korridor. Jo, këtë e thua ti, po s'është shumë i llamp. Nuk është kërë për një lampë, si e thonë juve? Unë e them që ne jemi me shtëpi, një dhome kërëzhinë, një dhome kërëzhinë gjithë, 80% e shqiptarëve. Ate që thua ti mund të thotë një qka vila. Qka vila. Qka pishina, qka se... Njërës janë të gjithë, po... Po pse do paguaj më shtrejnë, në që se ardhën më shumë? Pse do të paguaj? Pse mbi 800 kW, ku shë ka vila? Që të mos shpërdëroj. Se shpërdërojnë shqiptarët energji elektrike? Shurdor. Po i bitë shpërdërojnë paranë? Sa duash, po punë e madhe. Ofrohet një zgjidhje gjithsesi. Zgjidhja është kjo. Jo, është një katërnjë elektricist me biçikletë. Apo është komunista edhe kjo? Ktu do dalësh. Jo, është do kufizim ka atë. Ka të mirën. Po të plas lufta qysh, bëhet. Po më, plasi lufta pastaj. Do marrësh edhe bukur me racion. As mos do vitet plus ti po plasi lufta, e kupton? E jo, ka 800 kW, por ato kërkesa që ka shqiptari janë normal. Neglizhenca e madhe për shembull është këtu, që këtu nuk funksionon ose ajo që kontrollon. Kontrollin mungon. Ai ka ardhur me mkryt 7-8 muajve. Ai nga shku mua atje 200 ca mijë lek. Ja tash e kam këtë këtu që e paguaj do. Gjatë 160 mijë lek. 160 mijë lek për si një muaj? Jo i muaj, po ka qenë prapambeti. A prapambeti? Ja, un kam paguaj çdo muaj rregullisht 50, 60, 70, 80, tash i ka shku kam ne e 100 ca tjera prapë për të paguaj. Po thoshte një elektricist, nëse merr biçikletën me fijetelje, lidh me dinamo dhe me paketat e siguresës, a do fillon në 90 minuta me 50 minuta pushim si futbollistët, prodhon energji brenda familjes dhe janë rregull. Po bëjmë thot net. Apo sa shumë, ha? Mos kam as biçikletë sa bëj. Aha, si. Sa i mundi. Qeveria vendosi që nga shtatori kush konsumon mbi 800 kW energji paguan më shtrenjtë. Po, ajo i ka ndor gjithë taksat. 150 mijë lekë pension merr. Mami ime sa japi fare. Del pra si gjë. Ta marr si shëm hilaqë ti? Ti qesët me hilaqë, ja. Ja. Me sërumë, me gjithë me hilaqë. A të qesë e kushton, gjitha kushton? Ure, qesët me hilaqë, ku ty sa ka bojo. Po si dhe bëjmë neve? Desat desim, dhe të rrimë vetëm ato që jem qeveri, për që bëjmë pallë. Vinë se zakët. A me ndoni se ka një zgjidhje me biçikletë, ndërmjet biçikletës? A, ti prishim liqen që ka bojo e diktatori, jo? Gjaxhi i ka marruar të punës. Vje kek për rinin. Për rinin, po. Rinio, rinio është pas shpresë, ku nuk e duen. Qeveria mire ka Allah, se vetë kanë hypë kalit, e në stinë me e zbrit. Kështë që poplit ka mundësi me i vjallë, me i vullë lakun fëtë, me më të fare. Ke i bje që me një lampë të gjëzdisim neve brënda ambjendit shpisa, ku ta? Mollë qiri, jo lampë. Po ka një zgjidhje për ta e qërë qiri, ma? Po ka, po duhet... Pa themu zile? Juve! Pa me mua, nuk keni... Se ku sa rritë që me shkote një shpi. Mi a thonë kështë biciklet? As biciklet... Jo që nuk e kam, po edhe ta kem, nuk kam ta katë me i dhonë bicikletës. Si jelo biciklet? Po fmi tue? Fmi të mi... Ato kanë marë aratin. Kom shiu? Shoku? Kom shiu, nuk fletë fare. Së do me dit? Kështë që vetëm me vetëm... Ja dole do të vetë mirë, si ja dole... Prit kur Allahu. Ç'a po ndodh me në shqiptarët shumë? Po ne mëna kemi gjithmonë apo. Ç'a kemi mëna? Ata të kesh tjetër mëna. Plastikun, ha? Po.